Rada Trajkoviç, këshilltare ministrit për Kthim dhe Komunitete në Qeverinë e Kosovës, Nenad Rashiç, ka reaguar pasi Lista Serbe ka kërcënuar për kryengritje të serbëve. Paralajmërimi i partisë serbe erdhi pasi një serbu arrestuar për sulm mbi policinë dhe djegie të veturave në veri të Kosovës. Lista Serbe ka paralajmëruar kryengritjet e përgjithshme të popullit serb. Nëse i dëshuari për djegjen e veturës nuk lirohet, shkruan Trajkoviç në Twitter. Dhe qytetarët e cilët ju dogjën veturat dhe u rrezikohet pasuria dhe siguria le të kujdesen për veten e tyre, shtoi ajo. Gjithashtu, ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rohde, ka reaguar pas deklaratave të zyrtarëve serb, konkretisht të udhëheqësve të Lista Serbe të cilat nuk dënuan aktin e djegjes së veturave në veri të Mitrovicës. Rohde në një reagim në Twitter e ka quajtur shqetësues faktin që Lista Serbe nuk bëri një reagim për këto veprime.